Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mbajti qëndrime mjaft të ashpra ndaj qeverisë që siç tha ai ka zhytur vendin në varfëri, krim dhe korrupsion. Zoti Basha në mbledhjen e grupit parlamentar tej kaloi thirrjen e bërë nga Kuksi për mosbindje civile, duke u kërkuar qytetarëve të përballen me qeverinë përmes revoltave. Nuk kam as kohë, as arsye për të mos u mbledhur e për të bërë me dije qeverisë veshur me krim, pa kënaqësinë popullore. Shpresat e ndokujt se kjo qeveri mund të korrigjohej kanë marrë fund. Përballja e stuhishme e radhës do të jetë ajo për largimin e kësaj qeverie. Kryetari opozitës tha se askush nuk mund ta pranoj këtë qeveri që sillet si band, duke vjedhur e mashtruar qytetarët. Qytetarët po zihen. E kanë kuptuar se kjo band ishte e djegur për pushtet dhe erdhi me mashtrime. Por nuk ju kishte shkuar në mendje se erdhen vetëm për të vjedhur, vetëm për të vjedhur, vetëm për të vjedhur. Janë të kapur me preshënduar, të kapur nga faktet, nga letrat, nga shifrat, nga partnerët. Nuk ka zot t'i shpëtoj. Dallgës së pakënaqësisë për të cilën Lulzim Basha flet, demokratët i kanë paraprirë sipas tij jo vetëm me denoncime, por edhe me alternativë konkrete, që do ta rikthente vendin në normalitet. Për të ndërtuar një alternativë të plotë dhe konkrete për ringritjen dhe zhvillimin, për dekriminalizimin, për demokracinë e re përfaqësuese dhe gjithëpërfshirëse, për një ekonomi të fortë dhe një nesërme të sigurtë.